Krimi organizuar po gjen forma dhe mënyra për t'u pasuruar më shumë. Një nga këto është dhe reklamimi i produkteve të etiketuar ndryshe si çudi bërëse për shëndetin e njeriut. Për Panorama TV, pedagogu dhe gazetar investigativ Zyryftar Bregu tha se shitja këtyre suplementeve, cilat nuk janë subjekti i trajtimit të ligjit për barnat, janë në fakt një nga veprimtarit më fitimprurse. Shqipëri, suplementet në aspektin ligjor janë lënë që të jenë jo në kontrollin dhe monitorimin e strukturave të shëndetësisë, por janë lënë në kontrollin e AKU-s. AKU-ja është ajo që merret me ushqimin, struktura që merret me ushqimin, autoriteti kombëtar i ushqimit. Që në këtë moment kemi një defekt madh ligjor, administrativ. E dyta, nëpërmjet sigurisë kibernetike. Këto portale që unë ju thash janë portale spam, që do të thotë ato... Edhe mbyllen pas disa ditësh. Duhet të mbyllen, në qoftë se kemi një siguri kibernetike në Shqipëri që nuk e kemi, sepse këto portale, për shembull, nuk funksionojnë në Itali, në Gjermani, sepse ata kanë një siguri kibernetike të tillë që nuk mundet të hyjë dhe të dalë në hapësirën e tyre kibernetike çdo portal. Sipas Bregut, operacioni ndërkombëtar i Europol që çoi në arrestimin e shumë personave, përfshi edhe në Shqipëri, tregoj se si një formë e tillë krimi operon dhe në vendin ton. Nga studiusit që tregtia e suplementeve dhe medikamenteve fake është një nga veprimtaritë më të zhvilluar ose më të dobishme ose më dobiprurse të krimit organizuar pas drogës dhe prostitucionit. Përgjatë 6 muajve, Organizata Policore Europiane Europol ka koordinuar fazën e tretë të operacionit Shield kundër trafikimit të barnave të falsifikuara. Operacioni u drejtua nga Franca, Greqia, Italia dhe Spanja dhe përfshiu policinë dhe autoritetet doganore nga 28 vende, 19 shtete anëtare të BE-s dhe 9 vende të tjera, pal partnere. Për strukturën policore europiane, tregtia dhe konsumimi i barnave pa recet nga profesionistët mjekësor përbën një problem social, duke nxitur veprimtari të palishme.